As s'janë peshë vorri, as s'janë peshë lulat mi varr, as s'janë peshë zbukurimi i varrit, sen dynja Zotit s'ja ka letu, por mundet me janë rënu. Vorre sa nuk ja meleve. Andaj punoni për varre, jo njerëz. Kjo është çështje që kthehet natyrës së tokës. Mund të ketë kanjëherë toka ka vrima, janë vrima të vjetra, e dioksid karboni, e ku ta di unë, jo pastaj thithin poshtë depërtojnë qahet, nuk është doka e ka mundësi ka nërvore, nërë të pak më shku ma fell, ka pas vrime, jo toka është e butë dheu, jo, jo dha, lagështia, jo drasat e dobta, jo ka, kallabllak faktor janë, ai asgjë nuk qenë peshë, veç qenë peshë amelet që ka pas njeri me veti. Pasha Zotin, po, as qenë peshë vorri, as qenë peshë lulat mi varr, as s'janë peshë zbukurimi i varrit, sen dynja Zotit s'ja ka letu, por mundet me janë rënu, por jo me letu. Veç amelet mrena. Ha, vorre sa nuk ja ameleve. Andaj, punoni për varr, jo njerëz. Punoni për varr, punoni, se sanak, na mushet me amele, bëme, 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 bëme. Me amele tua. Të bardha, të zeza. Të hajrit, sherrit. Vetë ja ki bo? Vetë i ke bo. Të mija s'vinë te ti. As tu as vinë n'varr tem. E jo ti. As ti marr, as ti jepi. Andaj ti puno për veti, unë punoj për veti. Kaq. Nuk do të më habit insani, për që e ka këta këta kry, për që e bon. Për që e bon këtë tru insani. Për që e ka dëlolla për të në krijesave. A veç keq me bo, veç e ka dhënë Zoti mundësitë, aftësitë, kompetencat e tjerë e tjerë, me bo njerëzve zulluma, ani, me zullume merr me veti, me veti e merr.